Ai mund të tha ketë me që të gjithë nga pak, por më shumë ti ka me ata që kanë poshtruar dhe në ekstrem, duke izoluar si diplomat në Berlin, por duke edhe shpërfilur në Prishtinë, ashtu si që ka merituar, që është e vërteta. E para, nuk është një diplomat konvencional, dhe nuk mund të bëhet, sepse është tipik njeri i biznesit. E dyta është njeri i varur nga dëshirat e tij seksuale për çuditat. Dhe treta është një fatkeqësi e demokracisë amerikane dhe natyrisht edhe evropiane. Po nëse do të jetë sërish afër presidentit Trump, si do të jetë marrëdhënia me Kosovën? Para nuk besoj që Trump do të fitojë. E dyta, nuk besoj që edhe në rast se do të fitonte Trumpi, sepse në politikë s'ka asgjë definitive, edhe në rast se do të fitonte Trumpi, do të mund të merrte poste me peshë, Grenelli që tashmë në Ballkan është i diskredituar në tërsi. Ai statusi i tij më tepër ka të bëjë me porosit që i vijnë nga Prishtina. Kisha përshtypjen se dikush nga Prishtina, nga gazetarët altoparlant të ish pushtetit ja kanë shkruar, jo ai vetë. Ma. Po pse është i diskriminuar në Ballkan, zoti Ramabaja, Grenell? Ai duke ka fshehur se është ka marrë miliona nga Serbia për të mbështetur interesat serbe në Ballkan. Nuk e ka fshehur simpatinë që ka për Serbinë dhe unë mendoj se nuk është çështje simpatie, po është thjesht çështje përmbushjes nevoja e tij mediate, qoftë materiale, qoftë Dakor. shpirtërore, cilat Serbia dint ja u përmbush, ja u ka përmbush edhe sultanëve të Perandorisë Osmane, ja përmbush edhe një E Grenelli. kuptova Por krahasimin. fatkeqësia është që i lëshohet hapësirë jashtëzakonisht shumë e madhe në mediat tona. Unë do të sugjeroja që të miremi sa më pak me personalitetin e Grenellit. Nuk e meriton të diskutohet për te. Mirë, kam edhe një pyetje ama për Grenell, përpara se të kalojmë tek gjykata speciale e Hagës. Tani, dakord, të paktën sipas asaj që raportojnë mediat prestigjioze, dihet afërmiteti me Serbinë, por dihet gjithashtu edhe afërmiteti me zotin Hashim Thaçi apo jo? Tani ku lidhen këto të dyja se? Ta shantazhosh Hashim Thaçin nuk ka qenë vështirë në periudhën kur i ka bërë cejaket e tij në relacionin New York Prishtinë New York Beograd. Ai në një farë mënyrë nuk ka qenë politikan racional në atë periudhë dhe i është nënshtruar shantazhit të secilit diplomat.